Për shëndet e dashur miqë dritarit televizion, rikëthejme një intervjese në ditës me muar er më alpeqin për diskutuar në fakt në bishvillime dhe njajet më të fundit. Në fakt, fokus i kryesor kanë qenë aktualiteti politikë për jo vetëm. Kanë qenë protesta e berishës, kanë qenë shvillime që soli kjo protest, qëfar soli kjo protest, por gjithashtu dhe dita e djeshme ishte një ditë e rëndësishme për hapjen e negociatave për mbashkimin europian. Në fakt, ishte kapitulli parë që u hapë, tashmë është një lajmi mirë për Shqiprinë, të duhet këtë shumë punë burokratike, të duhet këtë shumë punë voluminose dhe teknike nga ekspertë të fushave ndryshme për të përshtatur me regullat apo me standardet e bashkimit e Europian, por në fakt është një lajmë i mirë, edhe pse i vënuar tashmë të duhet të gjejmë mënyrën dhe forcat politike, por dhe shoqeria shqiptare që të ushtrojë presion qeveris për të përshpejtuar hapat dhe bashkimit e Europian, drejta sajt dere të cilët kemi, 32 vite, 33 vite që përtasi me duam Shqipërinë si të Europa. Tërko në anën tjeder, zhvillimet e drejtësi, zhvillimet e gjysorit nuk dalojnë. Ta është më sali berisha do tjetë ish krujë dhe duke qënë një prej funksionarve më të fuqishëm politik, por dhe gjithashtu administrativ duke qënë se ka pasur poste krujë president, presidentë, por gjithashtu dhe kryetarë partia, por kryetarë opozite, por dhe në anën tjetër kryetari i Partisë Demokratike, tashmë për herë të parë do të gjykohet, do të gjykohet një funksionar i lartë. Radha nis me Sali Berishën. Për foru për këtë çështje, në fakt do të kemi në studio dhe un kam kënaqësinë të kem avokatin e njohur zotin Nidaj Beqiri, avokat për shëndetje. Për shëndetje Ermar, ju u gjej. Avokat, ju falenderoj për kohën tuaj. Tashmë do doja falinderoj. ta nisi më me, me zhvillimin dosja e aferës Partizani në GJK 4 vite kanë vazhduar pak a shumë hetime dhe tashme për fundimisht qështja do t'i kaloj GKO se cila do t'marë një vendim qofë për Saliberishën, Berishën, për Jamar Bërë Maltezin, për këtë qështje cila që është një nga dosjet që poetot për Saliberishën. Berishën. Qëfar do të thotë kjo në këto momente, avokat? E njësët shumë mirë me ditën historike të djeshme edhe Shqipria dhe Shqiptarët kanë pse krenohen me ditën e djeshme për hapjen e negociatave edhe për uh, uh, negociatat që u bëm për kapitullin e par është me të vërtet uh, do të konsideroj ja një unë ditë shënuar uh, për Shqiprinë dhe për Shqiptarët sepse vendi i jonë është pikrisht të më thënë, ku jemi fizikisht por që duhet jemi dhe me standardet anin në bashkimin europianë edhe është një gjaj e mërgullushme kur shikon në frytet e një populli, një kombi të tërë, i cili nuk ju nda rrugës integrimit europian dhe euroatlantik, dhe tani ne jemi në prag të hyrjes në bashkimin europian, kështu që duhet të jemi tepër të gëzuar nga kjo ditë, dhe nuk duhet edhe këtë ditë bukur, si që tja jo e djeshmia, ta përcjellim, si që përcjellim këta lugetrit e Shqipërisë, të cilët doni të bërin ditë zije edhe ditën më të bukur për Shqipërinë edhe për Shqiptarët. Por, prej të zinjive në shpirë, do më them, gjerat kësej natyre do presesh. Ne i se. Përsa i përket problemit për cilin më pyetet edhe që më drejtuat pyetjen, tashme, qeshtja e kompleksit partizani, e aferës sërend korruptive që ka bërë kryeministri i vendit Sali Berisha, për logari dhe një interes të dhendrit ti dhe të, të vajzës ti Argita Berisha edhe Jamarber Maltezi, po dhe të gjithë familje së ti, aferë e cila nuk ka thjesht dhe vetëm si organizator të këti krimi edhe të kësaj vjedhje të hapur që i është bërë pasurisë publike të shqiptarve, për edhe këti korupcioni të hapur, për edhe kësaj shpërdorim detyre të hapur të, të detyre së krye ministrit, që ka, do më thëmë, protagonisë dhe organizator sa liberishën, por që janë pleksur në te edhe kanë bërë krim dhe që realisht duhet ishin bashkëpuntor me te edhe me këta pestë katër të tjerë që janë me Saliu 5 në këtë grup, edhe ë uh, ministri i financave, edhe ministri i mbrojtjes, edhe shefi shtabit ushtris, uh, edhe atë, uh, i shtabit përgjithshëm të ushtrisë, ë edhe Oert Bylykbaşı për ato ë domosdanë ekzekutimin që i bëri i shefit të shtabit të u ushtrisë generalit i cili nuk pranoj kurse si që të bëj kylloj privatizimi kriminal në fafor të kësaj familje, por edhe një ser personasht tjerë duke përfshirë këtu edhe familjen Breçani, vlane Erzenit për edhe vetë Erzenin, me shpresën në besën e Saliut, të cilët në një mënyrë apo në një tjetër formësonin organizatën kriminale për t'ja rëmbyër Shqipërisë dhe Shqiptarëve këtë pasuri komptare, këtë pasuri publike dhe për t'ja dhenë familjes Berisha. Tani, etimet si shtatë juve zgjatën shumë, por ju e shikoni dhe vetë tashme, që qa volumi pune e shpërbaluar, edhe më shumë edhe për shqiptarët, për ata shqiptarë që nuk e njojnë procesin hetimor, për të thënë atyre që nëse kemi ndo një loj, ndo një neve, ndo një loj pak me spakun, se i themi që pse vonon procesin hetimit të qeshtjeve, edhe pse nuk u bjenë kok kokë, më të mëdhenjë, edhe përse nuk i shikon edhe aferat e tjera që janë shumë më të rënda, edhe kjo është një pikuj në oqeanë, kompleksi partizani, po aferave të tjera e më radhë, e shikojmë kja është edhe qeshtje kohë, është edhe qeshtje volum pune, sepse vetëm për kompleksin partizani i shkuan gjukatës dje 333 volume, jo faqe, do më thënë këshu ato tjenë, po volume, volume që a do të thotë një vëllim, po janë 333, që ka do të thotë kje zyra e gjyhtares që do shkyrtoj këtë qeshtje, ajo do tjetë plot, e mbushur plot, vetëm kompjutri saj dhe karrike e saj do tjenë atje që do të ketë apsira jo, kurse tjera mbushet komplet me këto dosje të kompleksit partizani. Dhe qeshtja shkojt tani u drguan gjyq, qka është lajmë jeshtë i mirë për Shqiprin dhe Shqiptarët, sepse më në fund Ne kemi kryeministrin e vendit dhe presidentin e vendit që nga ka drejtuar kaq vjet në këtë vend, e kemi në bankën e të akuzuarve për korupcion të lartë shtetëror. Dhe një nga ato uh, pikat e rëndësishme që shtetet e bashkurat Amerikës i vun si njëllë turpin balë dhe që nuk e lejonin gjithë familjen Berisha të të lëviste e të kemën edhe të shkonti në shtetë dhe bashkurat Amerikës, se i konsideruan non grata, një nga to që ishte akuza e korupcionit lartë shtetëror, filloj që të vërtetohet dhe kjo dosje e të regon jeshtë zakonisht mirë këtë gje, dhe akuza që është ngritur në dajti e të regon jeshtë zakonisht mirë këtë gje. Ta shme gjyhtarja që i ka karen shorti, që quet gjyhtare seancës para prake, e cile është i magistratët e re, edhe që shqiptarët duhet kënë besim të këta magistratët e rinjë, sepse janë të pap implikuar, janë të pap pleksur me, me këto horëllekje të këtyre të parve, të, cilave, të cilve u i kishtë e lent lirë berisha të, të imushnin gjepat e tyre, edhe të imushnin në to magazinat e tyre që i kishin këtyre në depo parashë, shtëpit e tyre këta lojë gjyhtarësh, kjo nuk e shte këti tipi, në dhe kjo jam i bindur që do të bej drejtësi dhe na tre alternativat që ajo ka tashme dhe që brenda 10 ditve e detyruar të caktoj datën e seancës gjyqësore për të kaluar qeshtje në gjyhtë, Nga tre alternativat, ajo do zgjedhja të ligjoren, do mos do, pa e para gjukuar, por që duke, duke patur parasysh ato 500 faqet e aktakuzës, si profesionist, ashtu si kurse me të drejt më keni pyëtur, kam parashikuar dhe u kam thenë se si do të zgjidhen edhe qeshtjet e tjera, e them edhe për këte që nuk do ketë pafajsi, nuk do ketë këthim për plotësim hetimesh organit akuzës, po do ketë dërgim të qeshtjes në gjyqë. Nese avokatët e berishës dhe berisha vetë do të kërkojnë gjykim të shkurtuar, atëre gjyqi do të saktojt shumë shpejt, data e gjyqit pra e gjyqit themelit, dhe në gjyqin e themelit kryesuse trupit gjykuz do të tjetë pikrish kjoj gjyqtare që eshtë sot që po, do të saktoj kalimin e qeshtjes në gjyqë apo që ka uh, në dorë qeshtjen si gjyhtare e seancës para prake, por do ketë pa tjetër dhe dy gjyhtarë të tjerë, sepse qeshtja eshe tjilë që do të gjukohet me tre gjyhtarë. Por nëse nuk do kërkojnë gjykim të shkurtuar, atër e misioni kësa gjyhtare do të mbyllet këtu, do më thënë me drëgimin e qeshtjes një gjyht, dhe pastaja do hidhet për shorti, do tjenë tre gjyhtarë të tjerë që do të shkurtojnë qeshtjen e themelit. Kjo do tjetë e curia. Me sa që fa rezikon Sali Berisha për këtë vepër penale sa mund të dënojt? Uh, për këtë vepër penale uh, Berisha dhe bashkëpuntorët e ti të tjerë në këtë krim dhe dhe ndër i ti uh, posa qërisht, kje është bashkë me te, dhe ndër ka më të rëndë se ka dhe akuzat dhe të tjera por uh, Sali Berisha rezikon të dënohet nga 4 dhe në 12 vjetë burë. Nga 4 dhe kë në 12 vjetë burë. Kështu që kështu që a i të puthi në balë nëse do japin 8 vjetë burë. Për këtë, por ka të tjera, e të tjera, e të tjera dhe shqiptarët do shikojnë plot gjera. Por uh, sepse po pove, veprojët faktikisht dhe po hetojnë edhe krimet të tjera shumë të rende që ka kryer kundër poplit vetë, vendit vetë, pasurive komptare, jetës i njerëzve të këti vendi, sa liberisha edhe e ati kriminale. Fakt, avokatë, qëpse ne qëndrojmë në këto zhvillime, ditën e djeshme ishte edhe 80 vjetori sa liberishë, s'na në tjetër s'pak ditën e djeshme bëli punimet. Mund të merë në një mënyrë simbolike që s'pak i bëri një dhurat të hidhur berishës, apo kjo është thjesht në lojrat e fjallës? Jo, kjo është në lojrat e fjallës për shumë arsye. Arsye kryesore është kërë berisha se kishë dhije ditë lindjen. Mirë po aji duke qenë një njëri papërgjeqëm, duke qenë një njëri misionar, misionarit keqes, aji e ka falsifikuar edhe mundet jetë presidenti i parë i një republike dhe kryeministri i parë i një republike i cili uh, falsifikonet e datë lindin e ti. A i ka lindur një një korrik të vitit 1924 dhe për këtë uh, mediat janë vë në DNI edhe unë disponoj registrat themeltar të civile të gjithë familjes Berisha, kur i ka lindur babaj, kur i ka lindur nena, kur i ka lindur bashortja, në pes korrik i ka lindur Liria, në një korrik i ka lindur Saliu, Por Saliu, duke qenë misionar i Serbisë, pra duke qenë një gjarë për, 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 për Shqiprinë dhe për Shqiptarët, se Serb, Serb, gjarë për do të thot, a i për të larguar të qenë urit Serb, ditlindin e ti e mori dhe e qoj afer ditlindjes këtyre u dhejgjizve të tjerë, do më thënë, të Enverhojgjës edhe Tramiz Ramizalisë, për të thajnë që e filloj ju në 15, vazhdojnë e në verin 16 edhe e mbyllë ramizin 18. Mirë po, kjo kjo falsifikim, faktikisht, duesh dënuar dhe duesh ndëshkuar, sepse uh, kur themi që në këtë vend zduhet këtë pandëshkushëm, Uh, shdo vend tjetër i botës në rraset do të konstatonte një fakt të tilë a i do të merte të pandehur sa liberishën edhe për falsifikim të dokumenteve zyrtare sepse ka falsifikuar aktet e gjendjes civile dhe këta akt a i e ka bërë dukshëm jo vetëm që e ka falsifikuar por ka parakitur në organet e larta të shtetit shqiptar si të institucioneve të shtetit shqiptar si që është edhe Komisioni Këndrorë i zgjedhjeve ka paracitur dokument të falsifikuar. I e në dhe ka dorzuar në 26 prill të vitit 2016 në Komisioni Kjëndror të Zgjedhjeve deklaratën e, e debutetit. Ku e shten? Deklaro emrin, mbi emrin, emrin e babajt, datë lindjen tende dhe pastaj më poshtë Ajo deklarat, thuet, në rrasë e ke bërë ndryshime në datë lindje, ose ndryshime në emë, në mbjemë, në tjera, pasqyrojë këtu si e ke patru më parë. Dhe aji nuk e ka pasqyruar këtë ndryshim që e ka bërë me anë falsifikimi të ditë lindje së në një korrikimin e 124, në 15 e torë 1924, dhe poshtë ka hedur firmen, dhe ka protokolluar, do më dhe është protokolluar kjo, kjo kërkes. Pikrish kjo akte është i falsifikuar dhe për këtë, nëse do ishte një shqiptar tjetër i thjesht, nëse do ishte një popull i thjesht, do ishte në burg, si kurse janë me dhjetra e dhjetra shqiptar në burgjet e Shqipëris, për akte të tila, për falsifikime të tila të dokumenteve zyrtare. Kështu që nuk ka lidhje pra me këtë simbolikë një njeri falco, një njeri që edhe ditlindjen e vetë e falsifikon, na njerës të tjil nuk ka edhe nuk nuk mund të presi hajer një popull edhe një vend si Shqipëria. Dërgimi i qeshjes në gjyqë është bëhet me afatë, Kështu që organi akuzës respekton afatet, nuk respekton edhe nuk do të shikoj a i se kur ke lindur ti, apo kur ke dit lindjen, apo kur, kur ke ditën e martesës ti, e tjera më radhë. Kështu që në këtë aspekt nuk është simbolik. Avokat, që përse që ndojmë në zhvillimit e aktualitetit të branqën politik, do dojat prekja pak, sëpse ka dal tashmë degja e karigjeve nga në kuvenin e Shqipëris nga partia demokratike, i ka kushtuar një fatur dëmi rrëth 765.000 lek të rinj pra 7.650.000 të vjetra, dhe pjesën e luanit do të paguaj gazment bardhi, si u duket kjo zhvillim në këto momente. Êshtë një zhvillim normal në fushën, do më thënë, uh, civile, do thoshja unë, uh, sepse dëmi kush që kush dëmton duhet të zhdëmtoj, Por problemi këtu nuk eshtë i vetëm i zhdëmtimit. Këtu kemi të bëjmë me krim, edhe këtu nuk kemi të bëjmë me krimin e shkatërimit të pasurisë publike, por këtu kemi të bëjmë me i krim shumë të rënd, i cili për fatin e keqë, me gjithë se ne u athashe është ditë historike ajo e djeshme, adhe dje ne kemi negociuar edhe është debatuar Në, me bashkimin e Europian edhe për legislacionin ton pra si e kemi legislacionin e kemi të plotë, e kemi në përshtatje me bashkimin e Europian e tjerë dhe kjo përshtatë shmëri është thjesht dhe vetëm teorike apo edhe zbatojim atë në fushën e zbatimit ne kemi mangësi edhe ndaj duhet duhet që të koregjohemi në këtë drejtim si shtetë shqiptarë që të bëjmë me të vërtetë shtet ligjor. Aktet e shtatëtorit nuk janë protest. Ajo nuk është protest. Ajo është një kryengritje. Është një akt kundër rendit kushtetues. Është një akt i dhunshëm që një e ashtu parti, po që nuk është parti faktikisht, po është një organizat kriminale, merë mbledh rreth vetes vet bashkuntor të shumt të cilët i bashkon aty jo militantizmi si shton disa si janë militant të Partisë Demokratike. Aty militant të Partisë Demokratike, votust të Partisë Demokratike, udhëheqës uh, të, të seksioneve e të tjera të qarqeve uh, të Partisë Demokratike, ata që me të vërtet uh, kanë përqafuar idealin e kësaj partije edhe që uh, luftojnë si opozit e vërtet, ata nuk ishin faktikisht në këtë krye ngritje. Në këtë krye ngritje ishin bashkëpuntorët në krim të Sali Berishës, por dhe ata që kam përfituar prej ti dhe që nuk bëshin më shumë se 3.000 veta. Vetëm u dheqje, do më thënë në partiz demokratike, këshilë komtarë, edhe strukturat tjera, kryetar, degësh e seksionesh tjera, partia demokratike ka 13.000. Dhe sikur këta 13.000 të vinin, ajo protest do t'ishte edhe uh, pes her me me madhe se sa ish, katër her me madhe se sa ishte. Kurse faktikisht atje vajti vetëm organizata kriminale. Dhe kjo organizat kriminale nuk vajti të protestonte, nuk vajti të bënte mosbindje civile, se mosbindje civile e para bën civilët, e para bëjnë qytetarët, nuk bëjnë partit politike, nuk bëjnë organizatat kriminale mosbindje civile, por ajo më kryesorja, nëse flasim për mosbindje civile, mosbindje civile do të thotë që ti je nga më paqësorët dhe ti pretë që të dhunoj shteti, të dhunoj policia e të tjera, dhe ti reziston dhe mosbindje civile, Në na i ka dhenë praktikat e, e ndërkomtare, praktikat botrore, të gandit po e po, të luter kingut po e po, e të tjera. Kështu që në zhdo pikpamje, pamje, marja e urës zjarit, pregatitja e bombave, e molotovve, edhe e flakadanve, e, sulmi nda institucioneve të shtetit, të kësaj organizate me 3.000 veta, dhe shkatërimi i pasurisë publike në atë mënyrë vandale, uh, si kur ta kesh do më thënë edhe maldin e babajt se bën kurën e kurën, shu se këtë shenjtë edhe ruan por si kur të ishte, do më thënë, si kur të ishte kjo pasuri e, e atyre që kam bërë genocid nda i Shqipëriz dhe Shqiptarve, se nda i tyre mund të justifikohë, se kam bërë genocid Serbia, edhe po jash problem këshu atje në, në Beograd, do më thënë pasurive të tyre, edhe mund të justifikohë por që t'ja bësh vendit të popullit të e të tjera, do të të më keqë se serbët, dhe në një situatë të tjilë, kjo kualifikohet si krye ngritje në bazë dhe 221 të kodit penal, dhe ata që ishin në këta tremi, kush ishin më të flaktit, dhe më të zjartit, dhe ata që i përdorën dhe i hodhen dhe i kam pregatitur këto, këto mjetë lufte kundër institucioneve të shtetit, ata minimumin e kanë burgim të përjetëshëm. Pra, në këtë drejtim, si organizatorët dhe këta, duhet të dënojen për këtë vepër penale. Aqë më shumë, të dëmë, të dëmë, të dëmë, të dëmë, të dëmë, të dëmë, të u a thamë dhe si kurse u vërtetua, 200 prej tyre ishin të panjohur, ishin me maska, ishin dalkaedës, brenda Shqipëris për dhe ki u futu në kufiri për të bërë një masakër të tjilë, si që bërë datër 7 e torë, dhe ki të qoshë këtë qeshtje me 4-5 persona të, të pandehur, ki muar këta të, të, të ndaluar apo të proceduar, për protest paliqme e të tjera, është një turp i shtetit ligjor, është një turp i institucioneve edhe i policisë së shtetit, për do tjetë dhe një turp i prokurorisë, në rrasë e ajo nuk e trajton të tilë problemin. Dhe në këtë kuadrë tashme, do bëhet edhe padia dhia në procesin penal, dhe gjitha këto dëme, jo thjesht dhe vetëm djeket e karikeve, për dhe gjitha këto dëme që u bënë pasurivet publike po, gjatë sajkojë, po. duhet i pagojnë këta horra ka, që organizuan këtë kërujnë duke ngritje. Duket sikur ka një mosë funksionimi disë flamunë, nogës dhe gazment bardit, sepse duket sikur nuk po i mobilizojnë të masat sa duhet. Ju vetë vetësie shikoni këtë dyshe politike e cila drejtoj protestën e cila drejton petejat politike? Kemi të bëjmë, kur them një organizat kriminale, i bashkon vetëm krimi, i bashkojnë vetëm aktet e dhunës, i bashkojnë vetëm vandalizmat, i bashkojnë do më thënë vetëm kundë lishmërit, se jetë jetër këta nuk i bashkojnë, këta s'kan ideal, këta janë pacip në shdo loj pikpamje, ju i shikoni dhe kjo dyshe, kjo dyshe luftoj me njëre tjetëri dhe u vran në 8 janar me njëri tjetëri në atjetë selia e partiz demokratike në luftën civile që bënë dhe nuk lan akuz pa bërë kundër njëri tjetërit. Në rrasë e unë bërë akalzimin penal kundër flamur në okës për korupcion të lartë shtetror me pasaportat e Shqipëris që qaqmimi u vuri dhe me përsëritjen e asaj kontrate që bëri me atë shokërin konqensionare, kur duhet ta merte shteti shqiptar, a i la privatit, edhe duke i humbur shqipriz dhe shqiptarve miliona euro, edhe në kalzimin që i bëra, për korupcionin e lartë shtetror, me villin që kishtë e njëri në lalëzit, dhe me ato shtëpi që u dha deri në sarand njerëzve pjesarve të vetë duke shpërdoruar dhe tyrën edhe të ministrit brendshëm, për edhe të drejtusit e entit komtar të banesave kurishë, e të tjera, të gjitha këto kalzime penale, apo me aferën e ndyrë këtu korruptive në shtëpin që ka të liqeni bashkë me shkelzem berishën një katë tërë, er, të gjitha këto i bëra, sepse i gjova edhe nga goja i gazmet bardit i cili i kalzoj pra, këto... Gazmen Bati ka qenë një prej një Po i të mund bëra kalzimin e ishte do më dhe edhe një si i dëshmitar që i besushëm si pas meje, sepse duke qenë kryetari grupit parlamentar të partijës demokratike, duke qenë uh, sekretari se se për gjithë shëmi po. i kësaj partije, unë vlerësoja që krasë proveve tjera që kisha dhe kisha shumë, po edhe kjo është një proverënësishme. Ta një e i pat, pat turp e pat sip, ata bëjmë bashkë edhe dalim për djegu Shqiprinë bashk. Pra, element të tilë ke brenda në këtë organizatë kriminale, edhe nuk mund të ven Shqipria dhe Shqiptarët, nuk mund të ven militantët e partiz demokratike votus të partiz demokratike të ven pas dysheve të tila, sepse ata nuk janë dele, ata shikojnë, ata dëgjojnë, ata vrojtojnë dhe uh, kur shikojnë aktet të kësaj natyre, do mos do distancojen, do mos do largohen, dhe do mos do të lenë ty thjesht edhe vetëm e gisht në goj, të lenë thjesht dhe vetëm me ata 3.000 organizatën tënde kriminale, por që stjapi kur mbështetje bështetje populore. Dhe kjo është sharsueja që njerëzit nuk i bashkohen me kësaj alternative. A që më shumë, që s'ka si të bashkohen, sepse u a thash dhe njerë, shqiptarët janë zgjuar, dhe kur them shqiptarët kanë prasysh gjitha kratë, politikë të tyre, pa më varsish bindjeve politike që kanë, për janë zgjuar, dhe ata kur shikojnë që Sali Berisha në vitin 1992, kur hedhin pushtet, deklaroj vetëm një shtëpi atë u afrë stacionit trenit, me me dy dhoma e një guzhin, dhe atje në katin e katërt ku ishte, dhe s'kishte as një loj tjetër nuk deklaroj, dhe tashme i dalin vetëm nga hetimi i kompleksit partizani, 51 pasurit paluqme duke filluar me vila e me nga uh, Athina e Greqis në lagjen më të pasur të Greqis e të vazhdoj në uh, Holand edhe në Belgjikë, e në uh, Hungari edhe në, në uh, Itali e në Zvicër dhe pasaj vila këtu në Shqipri e apartamente edhe ndërtesa e toka pa fund e tjera më radhë, thonë, po për pas këti duhet vemi, për po këtë pas ka qenë, jo vetëm, pas ka qenë lubia mi i madhë, do më dhe një Shqipëriz dhe Shqiptarve. Këtë nuk pas ka ardhë vetëm për të vrarë, për po pas ka ardhë për të grabitur neve, e për të nga varfruar ne, si shë nga dhe i bëjnë lidhjet pas taj. Pse e shkatroj u shterin, i bëjnë lidhjet. Pse i shkatroj alo 500 duzina e fabrike, i bëjnë lidhjet. Përse vrau në 97-ën, u vodhi 3 miliardë dolar shqiptarve me firmat piram, piramidale, pra mbi 3.000 e satë vrar, pse bëri gërdec, pse bëri një sinjanare tjera tjera me radhë. Kështu që kë në këtë situat, më thënë, nuk të një gjitët njëri në mrapa. Avokat, në që qëtë se qëndrojmë në këto zhvillime, do dojë të bëhe dhe një pëtje. Ju jenë një i zhvillimeve politike. Ishte era e parë që partia socialiste u tentua të digjej. Pse ndodhi pikërish në këto momente, avokat, kë ka qenë një reagim spontan, me ndoni se ka pas një urdhë për ta bërë të veprim, qëfar qëllimi kishte djegja e një parti e cilën fakt se cili ka pinje të veda dhe se cili përfajson atë që pinë dhe në fakt nuk është problemi një parti, por është mënyra e qeverisës. Por nuk është akti i parë që ka ndodhër kënë edhe një historinë botërore. Ju keni parasysh që Hitleri, parasetë niste atë revanshin fashist për të bërë ato masakra që njerëzore në në të gjithë botën, në luftën e dytë botërore, a i pikrisht e nisi me djegjen e partive të tjera të selive të tyre, kështu që uh, Berisha kishtë në të mërë të shemblë, sepse realisht uh, është një, një, uh, një diktator, një diktator fashist, kuptohet i një vendi të vogël, por që marë në raport me, me numrin e popullësis edhe të si përfaqje skatrore, mund të meret si njëndër si njëndër fashistët dhe genocidistët që i ka bërë genocid popullit vetë nga më të mëdhenjit e botës ma dje këj vetëm Leopoldi II Leopoldi i dytëja ja, ja kalonë në numur, se edhe Hitleri vetë nuk ja kalon për numërin që ka vrarë, do më thënë në Shqipëri, uh, gjithmonë flasë në raport me popullësi edhe me uh, uh, teritorë, sa e kemi teritori ne, në këtë vend. A i luftën civile e ka patur herët në gjakun e ti. A i luftë civile bere që kur mori partin demokratike në fillim të nëndjet e njëshit dhe vazhdimisht edhe kur herdi në pushtet a i gjithmon ka bërë luft civile bëri luft civile se do gjithë njerë se linë e partisë socialiste në shkodër. a i bëri luft civile sepse në zgjedhjet e majt viti njimi në 1916 i mori ato andartët serbo-greko t'alkaedës me gazideden në krye dhe beri masakër kundër uh, forcës kërësore politike që herdin pushtet, të më thënë, uh, de facto në vitin 1996, se i fituan zgjedhjet masivisht, e tëra uh, sondajet të regoni që fitus ishin këta me mbi 70% votave në në dhe jashtën dhe i masakroj i gjakosi e të tjera duke vën shqiptarin kundër shqiptarit a i bëni luft civilen në nënëthe shtatën, e keni parasysh ki mobilizoi veriun, u dhe armë, jo vetëm veriun, për edhe vendet tjera, edhe di e bisedonja me një ushtarak, edhe më tha që i kam hipur dhe unë makin, thë mobilizoj dhe mua, thë a hipan makin atje në ersek të, të asaj në, në kolonjë, thë për të vajtë për të luftuar kundur jugu, dhe pas e kur vajtë në rinë farë rrugë, thë u këtë dhe mbra për shtekë që tha. me arme të gjitha, thë dhe thëmë që këtë dhe me njerëzit tanë do luftojmë, Për, për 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 bishtin e Saliut dhe jemi kthyer në rrugë tha në të. Pra e bëri luftën civile edhe në 97-ën dhe solli mbi 3000 ca të vrarë. Ai luftë civile donte edhe me djegjen e Partisë Socialiste tashmë se është realisht luftë civile. Imagjinoni ti vjen djeg Selinë i partie e cila është në pushtet dhe e cila ka mbi 60% votave të shqiptarëve që merr. Dhe në çdo zgjedhje ka provuar këtë. Të pak në nëndë zgjedhjet e fundit e ka provuar një gjithë tjilë që ka fituar nëndë me zero rezultati. Dhe kur ti vetë e dje këtë seli, kjo është provokimi mi rend që ti i bën popullit. Se kjo popull që më të forës politike, ka të drejtë në zjeri dhe kjo njerëzit dhe vetë, dhe të vitë djegi selin tendet, tende, të shkatroj dhe ty komplet. Po qarë qar do të sjeli kjo? A nuk sjeli kjo luftë civile? Sepse si e bere të abejnë. Pra, kjo njëri për këtë shkak edhe e ben. Dhe unë pranda i që është një kryengritje kjo që a i ka bërë edhe me sunime të tila. Po prej një elementit të tila, të tila gjera, do më thënë, do, do presësh, dhe kjo deri sa të bilbilosi aty të kë palati, uh, edhe deri sa të ketë frymen, kjo do të ngelet gjarëpër, do më thënë, do të ngelet serbë edhe grekë. Avokat, që se ne qëndrojmë në këto zhvillime, gjatë intervjisis që unë po bëjmë e ju, dy e er, ju keni lidhur Al-Qaedën me Sali berish. Në fakt e në akuzat forta, por duat pjës e për vete, por dhe për teleshikusit. Nuk është dëgjuar kur, në fakt këto e në akuzat forta, unë vetë, më stem nuk është dëgjuar kur, por unë vetë nuk i kam dëgjuar. Ju jeni i ri, faktikisht. Al-Qaedën, sepse edhe fakti që jam i ri, se dhe akuzat forta publike cilat nuk janë artikuluar shpesh në media dhe për mua shere par që i gjoj. Ju jeni i ri, faktikisht, por edhe duke qenë i ri, në kohën që ka ndodhur një jarjet, juve nuk e di që atë të linje keni juve. Në dhjetë aja mund avokat. Në, në dhjetë, katër vjetë që ke qenë ti, kur sali u takua me Bin Landeni në këtu në Tiranë. Si ti unë fare këta avokat po, dung... Dhe ishtë takuar në prill të vitit uh, uh, 1994. Unë atëre ka, ka qenë këtu Bin Ladeni atëre. qenë me Bebelina kur diskutonin këto zgjedhje. Dhe, dhe, dhe jo vetëm u takua Saliu, por Saliu kishte agent, domethënë të Bin Ladenit, kishte kryetarin e shërbimit informativ kombëtar shqiptar, Bashkim Gazideden. E kur edhi problemi pastaj që ndodhen ato që ndodhen në 97-ën dhe Gazidede do të akuzoj për gjenocid, se bërë gjenocid, sepse a i ke komandanti a, ke u dhikte operacionet e a, Shqipri së veriut kundur Shqipri së jugut edhe për të bombarduar edhe për të edhur në erë burgjet e tjera ku ishin të burgosurit politikë në Shqipri atje në bënq e tjera ku gazidede mori arratin dhe njerëzit ton ke kë kërkoj strehim trehim politik në Turqi. Gjë është një mashtrimi math, a i strehim trehim politik kërkoj në Iran, tek kë njerëzit e e uh, Al-Qaedës, atje tek kë të kë a i ja siguroj, do më dhe në vendin ati ku do të rinte dhe qoj Saliu atje ata. Saliu nuk është problemi se u takua me Bin Landeni në vetën, por futi investimet të Al-Qaedës këtu në Shqipëri. Shikoni këto kullat, ki kë shikoni aty dyja, janë sekuestruar nga shteti Shqiptarë dhe janë marë këtu në mes të tiranës, por uh, ishin të, të Al-Qaedës, ata financuan dhe prun bizneset e tyre. 500 forca pruri Bin Ladeni këtu në të Alka Edës në Shqipëri dhe i stërviste edhe në Korç edhe në Pogradec ata dhe i stërviste për të mbajtur në ZAP dhe për të bërë akte terroriste në Europë, për të bërë akte terroriste kryesisht në ambasadat e shteteve të bashkuarat Amerikës. Njëra prej cilve pra synimi ishte dhe prambasatën Amerikane këtu në Tiranë. Dhe nëse shtetet e bashkurat Amerikës e shpallin në ngrata sa liberishën dhe jo vetëm sa liberishën, po si ndryshe nga gjithë diktatorët e tjerë që ka shpallu shtetet e bashkurat Amerikës në ngrata, apo që janë dënuar në dërkomtarisht për krime, për genocidet tjerë, duke futur me polpotin diktatore, me Saddam Husseinin, me Gaddafi, me Pol me të tjerë, do më thënë, me Radh, atë të kilit, Pinochetin e tjera, ata u goditën vetë, u goditën se ishin fashist vetë, po nuk u godit gruaja, nuk u godit vajza, nuk u godit djali, nuk u godit dhendri, nuk u godit gjithë familja, si që u veprua faktikisht me Sali Berishën. Qka do të thotë, që është nga më të rezikshmit edhe se këta diktatorë të tjerë që kanë bërë, se kur të futen dhe të prekin derin familje të gjithë pjestartë e saj, se të gjithë i ke futu në organizatën të ndë terroriste kriminale, do të thotë që aki i rende madhe është plaga. Kështu që kë aji me këta njerës ka bërë faktikisht krimet një pas dhe nëse ambasada amerikane e boshatisi dhe la vetëm ca pastrus aty dhe rojet në ambasadë dhe i hoqë i gjithë personelin e vetë, i hoqë i pikrish për shak të ti reziku dhe u desh për mbjusja e madhe në vitin 1997, kur saliu mblodhi dhe valigjet, mblodhi dhe lekët e bangave që vodhi duke filluar me, me thesarin e shkodrës, që vetë ma mori 5 milion euro i futin valigje edhe dhëndit e ambathen në, në përmjetë Italisë këtë i këte dhe që e ndaloj Fatosnanua për të keqen e Shqipëriz dhe të Shqiptarve dhe e ndaluan ata bandit të vetë në basi morën garanci që nuk do t'i ndodhë të gjë ndaloj këtu në Shqipëri dhe u bë vazhdoj të bësh e keqa e Shqipëriz dhe e Shqiptarve por të gjitha këto shtetet e bashkurat Amerikës i kanë jashë zagonisht të qarta edhe të ditura edhe të jetuara që ky është ka qenë është edhe po mbetet agjent i serbëve, agjent i tmerrshëm i grekëve, sepse për shkak të kësaj agjenture që kë ishte e për shkak të rekrutimit që i bën si si agent të tyre e i të keqës së Shqipërisë dhe Shqiptarëve, kjo edhe shiti detin, u a shiti grekve, edhe u dha grekve qëfar donin, ma djetë donë të të jepte edhe Sarandën në përmjet Belerit dhe u adha i potish për ta, por që uh, ishte së e Shqipriz dhe Shqiptarve, të cilët i treguan vendin Belerit dhe Sarandë edhe Himarën, e lan aty ku ishte, sepse nuk do bësh me rota dhe ta merte uh, shovinizmi grek, dhe që uh, e kemi uh, me, me, me kryetar bashkije me zgjidhet lira edhe të ndershme sot. Pra, kjo nuk eshte thashe them, këto që po u them unë, por unë i gje, më thënë, e ve në dyshim, ose më shumë, jam kam një loj pak najqësie, edhe si profesionist, që shtetet e bashkurat Amerikës, kur e shikojnë që kuj ka bërë krime në ndërkomtare, kur shikojnë që kuj bashk me me grekët, po saqërisht me klanin e janullatusit në greki, spijun të regjur, serbër në, në, në thelbin e tyre mbrojtës të, të Milosevicit, ata pikërishë bashkë me Saliun bën edhe aferën e armëve edhe të karburanteve ki a dham pakursim uh, Serbis dhe ke Serbia me to edhe bënde masakra në, në Bosnje me Sebrinica me të tjera edhe masakra në Kosovë e tjera me radhë dhe duke thyrë e mbargun uh, e armëve dhe të karburanteve të OKB-së nuk e marin pull poste, si që marin diktatorët e tjerë, si që kanë marrë edhe në vendet tjera, dhe ti gjukojnë atje në shtetë dhe bashkorat Amerikës për krim ndërkomtarë, Po na i lën ne ne kanë bërë bër teskim ne që të merremi ne me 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 me, me krime e, Shkipri, edhe që ka bërë Sali Berisha në Shqipëri, edhe që spaku nuk ka fuqi, domethënë vetëm ti shtypi atje në kompjuter uh, ak akuzat kundër ti, aq mal i madh është bër atje në në spak, Me, me, me dosjet e saliberishës dhe të krimeve ti dhe të familjes ti dhe të bashkëpunëtorit ti i lirë meta me familjin e ti. Avokat, do të dhejtë dhe një pjëtet fundit e cila lidhet me krimin e një partije të reopozitare, tia ja, thas e shkryuar nga Enkelejda Alibeja i dhe një grup, pra më të themë Enkelejda Alibeja po një grup kolegjallë, por që emrat kryesor janë Alibeja Kulluri, Thupi këta janë emrat paktën publikisht njohur në këto momente si e shikoni kriimin e kësaj partije në këto momente, a e do pëson opozitën, a e forcon, qëfar pëndodhë brenda opozitës? Uh, janë kryuar shumë partit reja në këtë vend, si kurse dhe janë darë, na partia demokratike kanë ndalë edhe pjezat tjera, edhe kjo unë këshu do të konsideronja, para kësaj i ka qenë edhe alianca demokratike, apo ka patur dhe partit të tjera që kanë dalë, apo edhe Jozefina krijoj partit tjetër, apo edhe Astrid Patozi, Astrid Patozi krijoj partit të tjera. Pra, eshte një parti faktikisht që gjithmonë eshte bërë të sope të rrime. Në krijimi saj, kjo është kuru kriju, a ditët e para, filloj shërje, kjo është amataja kushdo merte drejtimin, dhe mori misionari sërbis, mendimin e sërbis, Sali Berisha. Dhe pastaj aji, ka shte koqe e beri këtë parti gjatë gjithë historisë saj sa her ka marrë që ka fituar zgjedhjet, zgjedhjet a i kysh në në thëdyshin, apo edhe në vitin 2005, i ka marrë thjeshtë edhe vetëm o me zjarë, me djegje, me shkatërime e të tjera, ose me ndimin e misionarve të huaj, të cilët edhe në 2005, në 2005 i than fatos nanos që uh, dorzoje, sepse nëse do të qëndron dhe fatos nanu a kretari partiz demokratike në vitin 2005 dhe këtë socialiste, kërëtari partisë socialiste, lapsus, dhe uh, do të thoshte kërëministrët vendit do të kemi Edi Ramën, përësëri Saliu zvinde kur në pushtet, përësërish që preja sa i force politike, Përsëri me ndimin e misionarëve serbo-grek, u shkëputi lir meta dhe krijoi të ashtu quajtur un Lesheli atë SHPK për të vjedhur Shqipërinë dhe shqiptarët edhe për t'u për të bërë bashk për ta ndihmuar Saliun në atë kohë. Kështu që kur nuk ka fituar ndonjëherë zgjedhje dhe gjithmonë e ka patur të copëzuar këtë forcë politike që u krijua në dhjetor me të tjera ideale, me të tjera nismëtar, me të tjera idealist, por që në mesire të cilve kishte plot pasta i dhe nga këta ish bashkëpuntor të sigurimit shtetit, që va kishte dosjet nërë Ramizi dhe u tuste, pasta Ramizi ja dha dosjet e tyre saliu dhe va tunte saliu të hunda, sa herë që ata lëviznin prej sajë janë kryuar dhe partit të tjera të reja që ne i shikojmë sot, kanë emrat të ndryshëm, ma dje Shqipria edhe Shqiptarët do më thënë pëngopjen me partit, se numri tyre vajti do më thënë mbritën i 15 të ca e shtani, por që edhe këto të ashtu kjojtëra partit të reja, Shqipria dhe Shqiptarët me mençurin e tyre, po i vrojtojnë mirë, po i shikojnë mirë dhe unë si një vëzhgus që nuk jam, do më thënë, i pavëmendëshëm, por jam te për i vëmendëshëm dhe i analizoj dhe i shikoj me ato syrin, si që kam par nga janari 1991-it që kryova partinë e unitetit komtar dhe deri mësot gjerat, pra me një sy qelësit i ashtë zakonshme, shikoj që janë të rinj me element, do thënë, me mosha, po janë më të vjetër se saliu, më të vjetër se i lirë dhe subvencionohen nga Ilir Meta edhe nga oligarkët e biznesit që duan të ruajnë bizneset e tyre të pista dhe që i kanë krijuar këto parti dhe që po të shikosh përbërjen, pastaj mund të veçosh biefjala kryetarin e tyre, po kur vetë të kryetari apo kur vetë pastaj të tjerët që e mbështesin dhe që janë thelbi i ati organizimi, shikon që aty brenda ke Ilir Met, aty brenda ke Sali Berish, aty brenda ke edhe këta uh, ca firma, do më dhenë, që janë realisht janë piramidale, që e, e kanë gjvatur dhe kanë, e kanë grabitur me, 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 me privatizimet paliqme, Shqiprin dhe Shqiptarët. Por në këtë kuadrë, në këtë kuadrë, shikoj që ka dhe lëvizje të tjera brenda të djathës brenda partijës demokratike dhe unë në këtë drejtim, do më thënë, e përshëndes këtë uh, kryimin e kësajt djathës uh, uh, drejt, do më thënë, si që kam vendosur njimi në të të e përshëndes sepse realisht jam opozitar me ta, edhe opozitën kemi jashtë zakonisht, e kemi bërë të fort me ta, ma dje dhe edhe në studio, me gjithë ta që ju përmendët, unë i kam patur në studio, dhe kemi patur, do më thënë, mendime të kundrëta me njerëtjetin, se am pajtuar kur me ta, po gjithë se shikoj intelektualitet, shikoj logik, shikoj, shikoj njerëz që edhuan realisht Shqiprin, edhuan, por edhuan, si pas vizionit tyre, me një vizion tjetër, me një vizion të djath, me një vizion që nesër edhe mund të mund të shumohet. Dhe ë do do të do të më vinte mirë që rreth kësaj bërthame të bashkoheshin edhe gjithat atë të tjerët që duan me të vërtet vendin të bejnë me opozit. E shikoj me optimizm, por e shikoj, dhe më thënë, me, edhe me një keqardhje, sepse nuk janë në kohën e... Do më, janë në kohën e dur, po janë për të ardhmen, nuk janë për 2025-ën. Në 2025-ën mund të kryojnë, mund të marrin një numur debutetësh të cilët do përfajqësojnë parlament, por për sëri pushteti do të ngellet këtu dhe, ku është edhe nuk do të kemi do të dhe dhe një ndryqim. Në ditë qka të fundit, avokat duke që i lirë meta në një anë, po vazhdojnë politikisht në një anë, pritët dhe mbarimi a fateve për shkak se disa dosje që a i ka në spak. Ka një informacion të jetër se qëfar po ndodhë me lirmedën, apo si e shikon ju qëf politikisht, por dhe problemet që a i ka me drejtsin, apo të qështë që po gjukua më sakt? I lirmeda është, do më është i vdekur, po i pakallur. Kështu që atë e kalljen e tia, po e vonon thjesht dhe vetëm volumi math i dosjeve dhe i punës në spakë. Uh, sepse uh, aferat e tje janë të panu umërta, uh, eshtë njëriu, më njëriu më korruptuar, do thoshja unë në botë, se ka qenë paparime, do më dhe një, një hajdu të këshu edhe ordiner, se s'ka ditur edhe si të vjedhi, se mund të vjedhës e uh, të, do më dhe të regulosh letrat pakten, ose të regulosh, po jo, lubi, sa ka lenë aqë shumë gjurëm, kë i vërteton, të pak të në minimumi 4 miliard euro lek të thata edhe pasuri. Tere aty a rinë dhe babzia e ti, sa i pacip do më dhe në gjdo drejtim, ma dje i tregon si me mburje në atë ko Monika kur ishte me shtpi aty në, në Laprak, një dhomë që e kishe me thasë me para, e thoshe kjo është dhoma e thasëve me para, dhe që nuk dinde sa kishe atje, sepse ashtu me trasta ja doganierët, me trasta ja qonin gjitha ta 20% të punësuarit në administratën publike, edhe që i jepni përqindjen, dhe më dhe njëzet përqinqin, kjoft nga paga, kjoft nga ato që vidhnin, kësa i familje, ata të organizatës leshelis të shepëkes kriminalit të ilirë metës. Këshu që, në këtë aspekt, do më thënë, dosit e ti zdo kënë fund, zdo kënë të mbaruar, sa të jetë jetëa, i sa të jet këtë jetën e ti, se në dënimin me, me, me vdekje e kemi hequr, po sa të jetë jetëa, a i edhe në burg, po të jetë, do meret Shqipria dhe Shqiptarët me dosjet e ti, sepse nuk kanë ato fund dhe të mbaruar. Por, dosja e lobimit në shtetet dhe bashkuarat Amerikës, kura i me Petrit Vasilin, të dy ortak në zhdolloj drejtimi, sepse ortak ata e kanë bërë me, me zhdolloj mjeti, por është edhe një koincidencë e bukur, se një pjesë të mirë të vjedhjeve të tyre të dy këta, e kanë bërë me dajo e tyre. Dajo e i Petritit, edhe dajo e i Saliu, i, i Lirë Metës, këta, më dhe aferat më të rënda korruptive, edhe privatizime, edhe tenderat në këtë vend më masivet i kanë marë pikrish këta dy persona edhe, edhe e kanë pasruar mirë këta Iliri dhe Petrit Vasilin dhe këta nuk i kursyen 700.000 eurot, 700.000 dolarët të cilve u herdi nga një bank offshore në Kipro, e muaran dhe në përmjet avokatit Iraklis, kështu e ka emri nga i avokati Vajten i quan të kënjerëzit e uh, Donald Trumpit për të reguluar daljen e një fotoje i Ilir Metës edhe uh, Petrit Vasilit ditën që do inaugurohej uh, si president në 2017-ën Donald Trump. Dhe jo vetëm kajtë, po pastaj me që ju e mëlsuar kjo punë, leshe lisë së Ilir Metës, Uh, muaj për muaj, i pagonin i rak lisit edhe uh, një shokërije që a i uh, ishte, dhe më thënë, drejtu si saj, për lobime, uh, 15 dhe një 25.000 euro në shdo muaj, në shdo muaj, jepej për të bërë lobime i lirë meta me shpurën e ti të leshe lisë, po kërësish për i lirë metën, në shtetet e bashkuarat Amerikës për të takuar me deputet, me do thë, me kongresmen, me ë uh, zvend sekretar shteti tjera, uh, kje, uh, e të tjera ë dhe që ë e përfundoi do të them uh, këtë këtë krim në vitin 2017 ditët e fundit që ishte kryetari i kuvendit dhe që të gjitha këto pastaj këto 200 do të them 2 25000 euro muaj për muaj i përdori pastaj edhe që të, të besh i pa diskutushum për të zgjedhur president i vendit dhe ne zgjodhëm një president vendit që e bleu, do më thënë, këtë vend, e bleu edhe me Edi Raman, pa më varsish që Edi Raman thot që e bera se s'kisha votat e tjera me radhë, por që edhe e ka argumentuar dhe e ka mbushur mendin Shqipëriz dhe Shqiptarve si pas ti, por që Shqipëria dhe Shqiptarët nuk janë bindur për këtë gje, sepse ja kanë thënë troç dhe ja themi troç edhe sot e di Ramës, që zotri president vendi nuk duhet të qojë një horë si që të qove, dhe që nëse kjo është turpi Shqipëriz dhe Shqiptarëve, pjesë e këti turpi i edhe ti vetë, sepse më mirë kalon një në zjedhet para edhe leta humbis je pushtetin, por jo ti binje Shqipëriz dhe Shqiptarëve, misionar grek si që shky, i shqitur, ko ke kemë, i shitur koke kem të janu latusi dhe që leshelia është jo, jo parti e liris si që është bërësot, po kjo është seksion i i ortodoksizmit në thojnë za janu latërës këtu në mes të tiranës. Avokat, unë ju falenderoj shumë për kohën të uajve që ishit pjesë kësa interviste. Falenderit për jushë. Të da shumë ishtë duke, duke ju rikujtuar të bëni subscribe, duke ju falinderuar se cilin për ju që është dhe duke falinderuar se cilin për ju që në ndjek nga diaspora, por dhe nga Shqipëria, nga unë e në Malpeci, miru pafshy.